Do të shkojmë tani në një lidhje direkte me Ardit Hoxhën, po do doja në fakt të përshëndesja Arditin në një formë ndryshe ndoshta. Ardit, do doja të të pyesja si është pritur tek selia e Partisë Demokratike mes të përjashtuarve, po themi, për cilët po kërkohet edhe nga ana e Partisë Socialiste ky vendim. A është komentuar, të paktën nga konferenca e Berishës? Jo, e ka evituar në fakt të Zoti Berisha një koment për këtë vendim të pritshëm, në fakt për 6 deputetet e Partisë Demokratike të cilët ishin më të angazhuar në seancën e ditës së hënë në, le të themi, shkaktimin e të gjitha atij tensioni apo përplasje që u pa deri edhe në një moment, pra pati një shkëndi zjarri. Ditën e nesërme në fakt do të ketë një mbledhje të grupit parlamentar demokrat, ku sipas të gjitha gjasave, nëse do të kemi le të themi një vendimarrje sërish të gardës së kuvendit dhe strukturave të kuvendit të Shqipërisë për të mos lejuar deputetët as për të mos i zhvilluar mbledhjet e grupit parlamentar, mund të kemi një përsëritje të skenave që që kemi parë gjatë dy javëve të shkuara. Gjithsesi mbetet për të parë mbledhja e grupit parlamentar në fakt nga zoti Bardhi është njoftuar vetëm para pak minutash dhe është programuar për të zhvilluar ditën e nesërme në orën 13:00, kështu që mbetet për të parë nëse do të kemi sërish një pengim të gardës, apo këtë herë këta 6 deputet, mes të cilëve dhe kreu i grupit parlamentar, zoti Gazmend Bardhi, do të lejohen së paku të mund të zhvillojnë mbledhjen e grupit parlamentar në ambjentet e brendshme të kryesisë, dhe më pas gjitha mbledhjet dhe aktivitetet e tjera parlamentare të vijojnë online. Gjithashtu një tjetër element që pritet të vendoset dhe të përcaktohet në mbledhjen e nesërme të grupit parlamentar, për cilën fakt zoti Berisha nuk pati një përgjigje dhe u shmang, ka të bëj edhe me faktin se çfarë do të si do të përgjigjet dhe kundër përgjigjet Partia Demokratike në vijim, pra nëse do të ketë një padinë në gjykatën kushtetuese për çështjen e emigrantëve që do të marrë veshën, pra që ka firmosur qeveria shqiptare me atë italiane. Ka pasur një diskutim në mbledhjen e fundit të grupit parlamentar, por që nuk është vendosur. Për këtë gjë, zoti Berisha deklaroi që pritet të ketë një vendimarrje nga grupi parlamentar. Theksoi këtu se duhen të paktën 35 firma deputetësh për të kërkuar një gjykim apo një shqyrtim nga gjykata kushtetuese për këtë çështje. Kështu që janë këto dy çështjet kryesore që pritet nëse në lidhje me grupin parlamentar, por ndërkohë A pati Berisha ndonjë koment për ja, do kujdeset regjia me kufin. Ka përshtypjen të përsëritet zëri apo jemi okay? Më dëgjon qartë? Jo, tani jemi okay. Okay, perfekt. Ardit, a pati një koment nga ana e zotit Berisha lidhur me gjykatat të cilat gjatë gjithë kësaj periudhe në çdo konferencë ka quajtur gjykata të drejtuara nga Rama? Çfarë mendon Berisha për këto gjykata të drejtuara nga Rama, të cilat pranuan kërkesën e avokatëve të dhëndrit të tij Amar Bërmaltezi për të ndryshuar masën arrest shtëpia, dha ai një koment për këto? Në asnjë sekondë zoti Berisha nuk e ka ndalur sulmin si ndaj gjykatave, por edhe ndaj prokurorisë speciale, duke i cilësuar ato krejtësisht të kapura dhe të varura nga kryeministri Rama dhe nga majoranca socialiste. Madje edhe vendimin e ditës së djeshme që deri diku ishte në favor të dhëndrit të tij, edhe pse për atë vetë personalisht, pra për zotin Berisha, nuk pati asnjë ndryshim në masë. Zoti Berisha nuk e cilësoi një fitore, por një përballje të gjykatës sipas tij me faktin që nuk mund të vazhdonin absurditetin deri në ekstremitet, pasi deklaroi që edhe pse kanë gati 3 vite që hetojnë, nuk kanë mundur dot të gjejnë asnjë provë apo fakt që ta implikojnë në me akuza penale si atë, por edhe dhëndrin e tij, kështu që për zotin Berisha ai vendim i djeshëm i gjykatës së apelit nuk ishte një tregues i pavarësisë së gjyqësorit, por një tregues që gjykatësia apo gjykata e apelit nuk preferoi që të shkonte më te absurditetit që sipas zotit Berisha është nisur nga SPAK dhe është vijuar nga gjykata e parë, gjykata e shkallës së parë e GJKK-s. Faleminderit shumë Ardit edhe për sqarimin.